Përpjekjet për mirëqeverisje dhe krijimin e një klime biznesi të qëndrueshme, mbështetur në transparencë dhe partneritet, përbëjnë tashmë një komponent të rëndësishëm të procesit të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Përgjatë një dekade tashmë, Këshilli i Investimeve, një nismë e mbështetur nga qeveria shqiptare, ka bërë realitet një model të ri dialogu të strukturuar mes sektorit publik dhe atij privat, përmes instrumentave të duhur ballafaques mes palëve. Si një platformë tripalçe me përfaqësues të qeverisë, komunitetit të biznesit dhe partnerëve për zhvillim. Misioni kryesor i tij ka qenë nxitja e dialogut me fokus reformat jetike për biznesin dhe konkurrueshmërinë. Këshilli ka qenë në gjendje të ndërtojë një platformë demokratike. Puna ka qenë jo vetëm empirike, po ka qenë një punë e mirëfilltë, shkencore do thoja unë. Do ta konsideroja punën e këtij këshilli si një ndihmë shumë të madhe për të zgjidhur problematikat që ekonomia do të ketë në vazhdim. Prandaj unë shpresoj që ky proces të vijojë si një proces dialogu dhe komunikimi dhe jo thjesht një tryezë diskutimi. Në tryezat e organizuara, Përballja dhe debati mbështeten mbi analiza të përgatitura nga sekretariati i pavarur dhe profesional i Këshillit. Në këtë mënyrë, kjo platformë, shpesh edhe në bashkëpunim me akademinë, ka adresuar problematika unike që lidhen me klimën dhe ka dhënë rekomandime që kanë ndikuar në formësimin e perceptimit për çështje me interes të gjerë të klimës së investimeve. Albania of 10 years ago was not the Albania that we know now. The big advantage was to have a platform in which uh, all the private uh, institutions, uh, companies, sectors, chamber of commerce, other stakeholders had the possibility to confront each other, to define priorities, and to try to synthesize and to summarize uh, all the priority in few main topics to be addressed to the public institution, to the government. Kështu ndër vite, me 35 mbledhje, mbi 50 anëtarë dhe 500 vëzhgues, Këshilli ka ndërtuar një model transparent dialogu të bazuar në argumenta, fakte të përditësuara dhe përballje, ku pretendimet e aktorëve takohen për të gjetur rrugët e zgjidhjeve të qëndrueshme. Është një ndër strukturat më profesionale që ushtron aktivitetin e saj në analizën e thellë ekonomike dhe zhvillimit ekonomik në Shqipëri. Duke filluar që nga bashkëpunimi që ka pas me përfaqësitë e biznesit dhe dhomat e tregtisë në Shqipëri, duke filluar që me skanimin real që i ka bërë procesit të zhvillimit ekonomik në Shqipëri, me gjetjet e duhura si dhe me problematikat duke e shoqëruar gjithmonë me propozime dhe zgjidhje. Kjo u ka mundësuar bizneseve një zë ndryshe në procesin e politikëbërjes, e nga ana tjetër, i ka dhënë mundësinë ekzekutivit të përballet nga afër me problemet më përfaqësuese të klimës së të bërit biznes, që ndoshta shpesh nuk dalin as në shkresa dhe as në akte nënligjore. Sa gati janë bizneset shqiptare për të hyrë në Bashkimin Europian? Kush është mindset-i i tyre? Si duhet t'i ndihmojmë bizneset dhe jo vetëm ato që drejtohen nga zonjat për të certifikuar dhe për të ngritur standardin jo vetëm të biznesit, po për të certifikuar dhe për të garantuar standardin e produkteve të tyre. Këshilli e ka ndërtuar funksionimin e tij mbi disa shtylla të rëndësishme. Do doja të theksoja dy momente kur ne kemi pasur një bashkëpunim me rezultat konkret me Këshillin e Investimeve. Së pari ka qenë periudha e pandemisë, kur politikat tona për mbrojtjen e konsumatorëve dhe për lehtësimin e marrëdhënieve të kreditit midis kredimarrësve dhe bankave ka qenë bazuar edhe në rekomandimet e Këshillit të Investimeve dhe hera e dytë që do dëshiroja ta theksoja ka qenë vendimi i Bankës së Shqipërisë për të krijuar një fond mbështetës për kredi të buta për biznesin e vogël dhe të mesëm dhe sidomos të destinuara edhe për sektorin e bujqësisë. Në një ekonomi tregu të udhëhequr drejt fitimit, kërkohet një punë këmbëngulëse për të nxitur sipërmarrësit të kontribuojnë si partnerë strategjikë përtej interesave të tyre individualë. Po kaq i rëndësishëm është edhe krijimi i një ambienti bashkëpunues midis institucioneve shtetërore dhe biznesit, ku palët të mësojnë të dëgjojnë e flasin me transparencë e argumenta gjuhën e njëri-tjetrit. Nuk është e mjaftueshme të bëhen strategji e ligje të mira, por duhet një zbatim koherent i tyre në praktikë. Është e thjeshtë të kuptosh përmes shifrave këtë rrugëtim të Këshillit në një dekadë. Mjafton të përmendim 350 rekomandime të bazuara në qëndrime të paanshme, nga të cilat janë zbatuar rreth gjysma e tyre. 45 ndërhyrje ligjore dhe rregullatore të miratuara sipas sugjerimit të vetë bizneseve, si edhe mbi 7000 biznese të anketuara dhe konsultuara. Këshilli ka vërtetuar kështu se të dhënat e siguruara nga bizneset, me vullnet të mirë të institucioneve, mund të jetësohen në politika më efikase dhe mundësojnë reforma me ndikim afatgjatë. Vizioni i udhëheqjes së kësaj platforme me një nivel pjesëmarrje 90% dhe funksionaliteti i një institucioni vendosen në sprovë në periudha të vështira. Pikërisht në një të tillë, përgjatë pandemisë, Këshilli arriti të kthehej në një burim të besueshëm informacioni dhe një derë ku u qartësuan dhe evidentuan çështje të biznesit që kërkonin zgjidhje urgjente. Në vitet 2019-2021 kam pasur nderin dhe privilegjin të jem kryetare e Këshillit të Investimeve, ndërkohë që isha edhe në funksionin e Ministres së Financave dhe Ekonomisë. Kam punuar me një ekip të dedikuar, të strukturuar, për të sjellë zërin e përfaqësimit të biznesit pranë institucioneve publike. Kemi punuar për të ngritur grupe teknike si në institucionet politikëbërëse, ashtu dhe në përfaqësimin e biznesit. Kemi realizuar një hap cilësor në veçanti për pjesën e ligjit të inspektimeve, për sigurinë e pronës, për pjesën e digjitalizimit të pagesave të tatimpaguesve dhe rimbursimin e TVSH-së dhe rritjen e potencialit të investimeve në fusha të rëndësishme, siç është energjia, agropërpunimi, turizmi etj. Sot, më tepër se kurrë, Këshilli i Investimeve është një shembull i gjallë që tregon se kjo qasje mbetet thelbësore për të forcuar besimin ndërmjet institucioneve dhe biznesit, nxitur transparencën, tërhequr investimet e huaja dhe përgatitur vendin drejt një kulture europiane konsultimi, lobimi dhe advokimi. Në këtë nisje të dekadës së re, Këshilli ka përpara një tjetër sfidë, bashkëshoqërimin e sektorit publik dhe atë privat në rrugën drejt Bashkimit Europian. Një rrugëtim që do t'i duhet të kalojë përmes dialogut të strukturuar, transparencës dhe bashkëpunimit.